Shqipërisë, që unë kam qenë në gjykë në polici, pse se policia lajmëron prokurorin ose gjykatën, do atë japin urdhër mjekut ligjor. Se mjeku ligjor, unë bëmë shumë të tjo, i zonë, unë s'kam pëse të marrë ty në konsiderat, që e irti, dhe nuk të regon kurse... Ju si institucion, dhe keni si tamë, të këtë që tamë? Jo, në kena drejt në që të organet që marrën dhe dimarit. Vajza nuk është marrë, se vajza ka deponuar që unë kam pas vetëm molemësi, kështë prejkje, kështë nështë kuriozitet moshës, realisht, por jo se kanë pas për Kështë këse i kam përmuar të aminë? Si, këtë raportin e religjore? Nuk e di pëse. Po të shumë policisë, e kam në dhe policia, është e që i thëtë do të qështë e mjeku religjore tjerë. E tyra jonë është i dhanë dokumenta, që kene, në lidhje me gjithë dokumenta që ka firmasë. Se përse në shpërdëtu, ato po galojë? Por ata edhe qunët, edhe qënë, edhe qunët, edhe kjo kanë pohu që që kanë baja në shdejshë, janë që të mëman, por jo se realisht ka pas penetrim ose të qka jo. Por ata edhe qunët, edhe qënë, edhe qunët, edhe kjo kanë pohu që kanë baja në shdejshë, janë që të mëman, por jo se realisht ka pas penetrim ose të qka jo.